Jo, përshëndetje të mirë se keni ardhur për gaming dhe mirë se keni ardhur në video të re në kanalin ton. Dhe kemi komplet pak shumë ditë pa lozur FIFA. Herë fundit që kam lozur ka qenë kur më ra mapea dhe e bëra, dhe pas asaj kohe ishte pastaj vlerësimi i ekipit. I themi me një video të re, jo vetëm që kanë dalë lojtarë të rinj, por siç e shikoni, flashback draft, shikoni kush ka dalë, bro. Cristiano Ronaldo dhe Lionel Messi. Është gjë e pa parë, bro, me të rënë një nga këta. Ju shtikën truri, bro, po ç'munde, është hidhesh nga balkoni nga gëzimi, se bisha ka gjithsesi. Tani, nejse, pavarësisht Totti, shoh çfarë ka dalë Totti, ka dalë Gullit, Van Dijk, normalmente Essien, Saliba, Donnarumma që më duhet. Edhe, normal, Carvajali që më duhet më shumë të zonë çdo gjë është ky dhe kishte 21, bro, dhe Messi dhe Ronaldo. Dhe një herë ju falenderoj shumë për like-at në dy videot e fundit, bro. E keni mbush një 151 në 140, ju falenderoj të gjithëve. Dhe si keni bërë ato like, thënë, do ju thoja bëni edhe këtë video të vetë të paktën 20 ose 30, nuk po kërkoj shumë dhe kjo video, sepse nuk është se po loz, do me thënë. Nuk është se po bëni një wow. Më ka rënë Messi, bro. Më ka rënë Messi, se bysha ka, nuk më ka rënë Messi. Si se ka, nuk më ka rënë, bro, normal që më ka rënë Messi. Thjesht ja kam rritur të dy. Edhe si po thoja, do bëj dy ndeshje në head to head. Nuk e di në qoftë se ndonjë fans donte të bënte ndeshje, se me këtë, bro, kam bërë një ca ndeshje tani, ja tre ndeshje radhazi, jo një tre, një ndeshje bëm. Nuk e di, po e pranoj këtë për ta bërë një, po se pranoj për GG, do bëjmë dy në head to head, nëse se pranoj, se s'është një problem shumë i madh. Thjesht po e çoj në qoftë se do edhe ky. Në qoftë se pranon, bro, okay, e pranoj direkt. Okay, bro, ky bro ka bërë një ekip shumë shumë të fortë. Më thënë, ka përmirësuar ekipin. Rafinha, bro. Rafinha më pëlqen shumë si lojtar, bro, kam pasur qejf ta kisha një në ekip, por pavarësisht gjithmonë pavarësisht se është 115 OVR dhe nuk më duhet 115. Vetëm Kajtin dhe Nelson që e rrita, sepse nuk ja vlen të ta mbaj as tamin më në ekip 113, bro, krahasohet, kurse Kajtin dhe mund të mos e mbaj, thjesht Kajtin sërish më dalë kaq. Nëse do ta çoj max, sepse është bërë shumë shumë i fortë. Edhe një herë, bro, bëni të video shumë shumë like dhe bëni subscribe, bro, super nuk kanë lëvizur fare. 1.26 ka ngelur, por nëse ju falenderoj shumë dhe për aq. Edhe starton loja, për nisim kështu, edhe starton ndeshja. Oh, e dhjeva, mos. Po. Do nis ato, bro, që çon të ataku dhe dhjeva fare. Okej, tani e nis ky me Guardiol. Okej, Ben Chilwell. Okej. Kape, kape, kape. Okej, bravo Neto. O, desh ja preu këmbën. Oh, ja preu shpretkën, ja nxiu jetën Pujolit. Ja nxivi jetën. Aty me Rafinha, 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 bro, e kishin ndryshuar komplet në look. Ja kishin për të brejcat të flokët ti me bish që ka bërë. Opa, o, qa pasi Neto. Hajde, mos e dhi. Hajde një pas të Azar. E, po. Të ky imi, ja! Mos. E, ja, jepsha. Orise, Orise, Orise. Bravo. Pirlo. Që dhe qatë, bro, nuk kemi të për të mundur keq, thjesht. Për të lozur mit pakën. Offside, ja, nuk është e mbajtë të eliti, por prapë se kapa. Okej, kapa. Rafa, ok, Rafinha. Se Rafinha, uj, shpejt, bro, shysh, ku ka takat Pujoli, bro, iku fare, djevi raz. Ama gjithsesi në shynje e mirë e bëri Pujoli. Nxjerr, bro, më mbrapa. Hajde. Neto, ok, Mape, ok, kemi me Mapen tani këtu, ecim, ecim, ecim. Normal do bëjmë pasim të Neto. Ne këtu tu, nuk e bëjmë Neto, të Mape dhe gol. Ah, kisha frikë, bro, për në qoftë se nuk e bëja, se normal thash bra gol, të si ty, bro, he ta futi, e shikon, nuk e bërë. Po ja që s'ma futi, ja futa mos, ja futa unë. Ma bet me të futme, bro, vari lesht. Cahill, okej, okay. Rafinha është shumë problem, bro, sepse Pujoli jemi shumë i ngadalë dhe kur janë ato duelet me vrap, nuk ka shanse sa kapi me vrap, me driblime, e ja bënoj tackle dhe ja i topin. Okej, okay, ja, të një hapi prap ndoshta, apo? Goditje mirë. Ky David Raya, bro, kam hapur ca pako sot me ato draftat dhe nuk mund të them se janë një gjë wow, s'ka më fat sa më rama pe atëre dhe Pirlo dhe s'më rama gjë. Edhe ky Nesta, pastaj Kajti. Do të thënë 115 qa. Dhe sot më ranë ca 115 qa më ra. Shkon bërë sa i shpejt është, më ra David Raya, po më ra David Raya, sa rrohet ju thoja, më ra David Raya. Mos! Bravo Kajt. Më ra David Raya, pa që vre se sa është e ky, por nejse, unë s'më duhet. Nuk më duhet, se tani unë të e kam rritur, bro, ai e njëjta overall është. Haj bë me bë më shumë gola se një pak është. Attacking. Rafinha, Caicedo. Okej, bro, okej. Pedro Neto, u, që ndryshit. Edhe ku e ka Pedro Neto, bro? Okej, super. Cahill. Ah, bro, po ekipi im s'po bën fare gol. Ah, bravo. Ndryshimi është shumë e bukur. Ne duhet dalim para për të bëjmë gol me patjetër. Se 1-0 s'lit loja. Okej, bosh. Ah, bravo. Ja, këto janë pasa për spektakël. A edhe Neto. Do ta bësh gol, bro. Gol, gol, gol. 100% gol, ja, gol. 2-0, okej, tani po jemi mirë me rezultat, jemi dhe më të siguruar. Nëse nuk i dihet, bën dhe 2-3, por 2-0 për mua nuk je dhe aq i siguruar. 3 kur bën të tretin jam 100% i siguruar. Nëse nuk i dihet, okej, është avantazh. Po e le avantazh, o di fsharasën. Sa dhe me nerva, bro, si që dini, Real Madridi u eliminua, u eliminua, do me thënë, po, ju se u eliminua, po, kupton, nga vendi i tretë vajtin play-off tani dhe mund të lozi jo me Bodo Glimtin, ose me, nuk e di, është në Norvegji, ose me, po Pujoli që bën para, bro, Pirlo, a, tani edhe njëherë mund të lozi prap me Benficën, dhe jo rasën, edhe njëherë në to, qa goli, super gol, bro, me edhe me këmbën e tij të kundërt biles, bravo, bravo. Tani jemi okej, bro, nuk më kthen dot besoj. Okej, Rafinha, Barella, okej, Caicedo. Ja, i dhivi rasën kjo Hazard, i bëri super preç. Okej, hec Hazard, o, pa Hazard u shkull. 199 pace, o, bro, ky është mi shpicë Mbappé. Mbappé, e qa, ngesi telefoni, o, bro, interneti. Ah, ky interneti, bro, sa e urej. Rafinha, okej, dhe një Caicedo të bënin 5, bro, si Interi me Parisin në final, nëse u kaloj. Gjithashtu dhe njerëz që lam të Reali, Reali vajti në play-off, bro, se besoja kur që do vente në play-off sepse ja vendi i tretë, bro, s'ma priste mendja të binte shumë. 4-2 gol në hëngër me portieri si jemi Terezi. Jemi shumë shumë keq. Qa ishte me Xabi Alonso, bro, kurse ndërsa me Xabi Alonso mund ta kishim marrë fitoren. Pirlo, pa. Jo, bro, pasat që ka bërë ekipi im në të ndeshje janë super. S'ka kush i shan. Neto 5-0, Neto bën një hat-trick në të ndeshje. Në mos të gabohem. Penalti kështu, bro. Bëri një hat-trick, bro, vetëm pasat më kanë bërë hajër të ndeshje, me thënë të drejtën. Okej, Hazard, ja, pra pasat, bro, sa pasat bukur po bëjnë. Hajt një të Mbappé ta mbylli, Mbappé, Kylian Mbappé, super gol. Do me thënë, bro, nga pjesa e parë, ishte një pjesë e qetë me një gol, s'bra shumë gjëra. Në një pjesë e dytë, terror, bro. 5 6-0, komplet 5 gola vetëm në një pjesë, Zafi tra, ja kot fare, bro, mos sepse je mut, je një mut i madh si portier. Ma ke nxirr. Ja, bro, vetëm një gol pjesë parë, pasoj bam bam. Ja, Mbappé, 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 Neto, Neto. Ah, Neto të dy bashkë kanë bërë hat-trick, bro. Të dy bashkë Neto me Mbappé hat-trick. GG. Okej, bro. Super. Tani po lozim edhe një herë një ndeshje në head to head. Dhe një herë, bro, bëni like, një subscribe. Edhe do ju thoja, bro, do ju thoja që më ka rënë Messi, po e kam bërë sekret. Mos. Bisha ka bërë nuk më rahja, s'ka shanse. Imposible. Nëse, bro, ku ti bie të më thot në komente, po mos të gënjej. Po nuk do të thonë se s'ka shans tani s'do i bie, s'më ra mos i bie asnjërit. Mund t'ju bjeri, bro. Ky për shembull që nga fiksi mua me stata me çdo gjë, kështu që FIFA e ka dhjerë. FC Champion me jam FC Champion me dy yll, oh, bro, jam në një wow. Shumë të fort ma ka dhënë kundërshtari. Mbaj ler. Okej, dalin lojtarët të japin duar, se më trova, më trova mos. Okej, si ka rënë Donnarumma muti tu, si ka rënë Donnarumma. Po, u të dola. Po, bro, kush janë këta qyla? Nëse unë s'kam çfarë të them se më ra Mbappé lojtari më i mirë. Pjanic një sticker, kështu një si kështu, po nuk e besoj se s'më je fare ndoshta. Normalisht s'më je, bro, po. S'më je fare ndoshta, pirt pirt. Gatë me kjo ka Amir Abdulramil, ky është në Arabia Saudite, ja dhjeva rasën. Mbappé. Okej, ky loska me auto varet, oh, po sa më pëlqeu ky kontrolli Netos. Po, kurse pasi na pisu më mos. Oh, Mbappé, bravo. Ah, mos, o bro. Qa po bën valla ekipi im? Po bën një gjithë cak pas e 50. Mos e di, aman, aman. Ah, bravo. Okej, kështu bro loja po e balansoj mirë. Nuk mund të them që po lozim keq, por okej, Eri Salaja u fut në mbrojtje i djevi racën. Mbappé, një dy me ah, Pirlo ja, what? O, vlla, po kush ky Pedro Neto, a? Pedro Neto, ndoshta, bro, jo. Jo me sfushor. S'kam çfarë të bëj me sfushor. Jo, mbrapa, mbrapa Nesa se e mbrojt, o Nesa. Kush është ky Risja? Jo, as Risja, Pirlo ja. Bravo. O, vlla, po njeri, o njeri. Ja, eri ky tjetri e di, o, mos të sekund, na ndihmoj. Hajde dalim pak para, o, bro. Ma pe, ja, ky s'po na le të marrim frymë. O, a, mba, mba, okej, bravo. Ah, bravo, kajt. Ktheu kështu, nxirja, jo, thash ktheu, po vajta, opa, bravo, okej, dolëm bukur. Bo, bro, super aksion, ë. Si mendoni, a ishte super aksion, nuk e besoj të kem bërë ndonjëherë kaq aksion të bukur, bro, e mora që na mbrojtja nga gjysmë fusha në gjysmë fush. Ba, bro, super aksion. Po më pëlqejnë të pasat. Jo, fare, asgjë, asgjë, asgjë. Do jepte faull për ata legeni, vetëm se çaj bravo nuk e di. Okej, bravo Pirlo, Pirlo e polos bukur. Mos e lini, ja, bravo. Mos e lini, pra mos e lini. Mbrojtësa. Ah, do të na i çau port, kështu portën. Ah, bravo David. Mos. O bro, po dhe ky kapi, shikoni, bro, nuk po e bëj skip. Mund ta kapte. Shik, o bro, pse e vre si po? Njerë se më bëj, njerë se mos bëj, lëre se dhjeva fare mos. Nga po nejse bro, du ta kapte ai David i raja të topin. Ky e dhjeu fare, le e vaj lesht. Bro, David Raya pavarësisht se e kap një herë do thoni ju çfarë do bro, po prap mund ta kapte. Mund ta kapte, bro, ishte lehtë si goditje. Si se ndonjë goditje full power ose finesse shot, po ishte thjesht ai dhe ka shtypur shotin fort dhe GG, ka vetë gol. Vetëm se është i shkurtër si portier, kështu që më prish shumë punë. Mapea, bro, s'kam bërë asnjë gol me Mapean. Po se kanë më plan të bëj gol një herë. Neto ja po loz mirë. Okej, na ngec interneti prapë, na thjesht rastën. Okej, Neto. Neto, okej, bukur. Oh, me këto pasat, bro, jam shumë i kënaqur. Mape, po di në zonë. Mapea, bro. Pasat, bro, aksionet janë super, super të mirë. Super aksione jemi duke bërë. E meritojmë ta fitojmë këtë lojë, bro. E meritojmë ta fitojmë sepse po lozim shumë bukur. Okej. Ah, bro, ky interneti që po më bllokon, oh, vlla, internet, ju di fusha rasën. Dy vetë aty do ju dhjes rasën që po më nxikan. Okej, ah, bro, bro, sa të bukur po kombinohen. Pasi final, kat! E, o, kajt e dhjeve, vari. Se kapi fare, bro. Mos, po kam të atak. Mos, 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 balancon, mos, e hangra, bro. Një tackle! Oh, bro, sa i shuar ky portieri. Sa i dobët që është ky David Raya, oh, bro. Pse është kaq kot? Ky, oh, bro, nuk është duke bërë asgjë, ky thjesht merr topin, godet të bën gol, kaq. Hazard, bro. Thjesht, bro, përfiton nga portieri im që është noob. Ah, bravo, pasi perfekt, ah, sa afër. Mos ta dhjefsha ras. Po mos, o bro, nuk, ku jam mesfushor, a nuk jam mesfushor për të balancuar, balancojnë këtë bythën time. Fani, bro, që po bëj nervoz, po më heqin trurin, ah, bravo, bravo. Bravo. Ma pe, bukur, Neto, ec, Neto, ec. Ah, shumë i shpejt si Roberto. Oh, qa kalimesh. Ah, bravo, hajt, bosh, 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 goditja Runit. Oh, vlla. Qa për, jo, player. Jo, vlla, këta dhumrat e ekipit i kam shumë, shumë inat. Ham gol tani. Jo, bro, nuk e meritojmë humbje, mos janë nxi jetën. Ne meritojmë fitore, vlla. As barazim s'meritojmë. Mos e lini në fund ndeshjen, si që lë Shqipëria. Për zotin, kombëtarja. Mos, o bro, mos, e portieri im s'ka duar, është si faull, vlla. Po i ko djefsha referi, një, u për mua. Ha. Se bisa ka refer të një. Dhe ta kuptosh pak, çka mos. Nëse do të kishin fituar të lojë të barazojmë, s'jam fare i lumtur sepse loja shumë herë më mirë se ky, aksionet ishin luks, nuk ka çfarë ti thuash aksioneve. Vetëm ky Runi, vlla, ky Runi plera që ma nxiu jetën. Doli fare ky djevi rasën. Se më kam një qit aty. Dhe ky Runi shkoni, bro. Ky tre goditje, unë tre goditje, gola, gola. Shiko sa mirë kam lojë, bro. Shi sa mirë, sa pasa kam bërë. Se loj super loj, por të ti bësh Runit që humbi atë shansin e fundit, po që nuk e që si falë pas, nuk diskutohet, s'ka falje. E bën claim, vari lesht, ishte sa ishte, bra, ishte super. Uroj që të pëlqej kjo video të gjithëve, dy ndeshje, dy fitore, Messi Ronaldo nuk diskutuam, të mundohem të marr në njërin prej tyre, normal do mundohem. Edhe një herë kur ti ka pëlqyer kjo video, të bëni një like, një subscribe dhe ju them gjithëve të shihemi në videon e radhës.